ardhën, çka e ka ta më bosh thashë? Po do me rre kosën me më kosit barin. Se pe prish barin atë? Jo, jo, nuk pe prish, pe hojdis, do me dëmu këtu. Ua? Po, pe hojdis kjo. Allah, po, po. Hajde me bismillah. Amin. Po, të merë ko me cokat një kos. Ja, ma se këtu nuk banan hish, hish nuk banan që. Apo më kalëzën, sa ka në koha me gatë mas shumë të që ke kosit me në dite, për shemëll? Petë, dhe në promje. Ta në dite na? Gjithë dhe në gatë. A, është e ronë kjo me kosit me ta? Më ta prej jua, nuk është e ronë, më shumë ta prej po. Me prej barin, është ranë në maha. A ka ma në me cëkat? Ja. A ka ma në me cëkat? Qështë ja, më rënë. Qështë jam, po, okojnë, sytë kanë palonë zë qërdje me tamin e rreke. Allah ila. Po, vallaj, me tamin. Po, ja, që që. A e din me sy, kërë bë bëll, a e din me zhurëm? Ja, ja, që. Ka zonë të që kisi vetë. Që kisi? Në nërë po, po, jo, bërë. Që kjo kusë, a ka bo shumë pa cëkatë? Po bo e jo shumë. Nuk dojnë fatë me cëkatë me të rrugë. Se më konë bërë... Petroshe e prishë. E më konë dikush e zdi me cëkatë, a mund me prishë kusën? Po zërë të fatë, po. Allah ila. Po, Allah ila. Edhe kolaj kejtë. Thojnë, a po mund është me bo, e shenë këfort njëzë me të amin. Gjithmonë në qitë pozitë që shqie, qërtu do të më nejtë ka të cëkatë, a? Po. Tani mas cëkatjes, i bjëm në gashtër një hera. Bëllë mëse cëkatë këtë, cëtaj asfalimjes nuk të thojnë. A po me dhe shta? Jo pikën, cëkatë sa dush. Po mirë ma ki posë që tashti. Kështu që... Bacajsov... Kjo nuk ka marak me ljo gjysh. Bacajsov e të përnangus njeve. Pa, ajo në të dhinë vesh bej, pej të cëkatë kosën ajo. Dhe mënë, qështu edhe punën për bëjsh edhe me humor ka paka, po? Bacajsov. Qa që më shkazu, që sa po banoj? Ate, mire, sa po banon po, për dhe kalëzë malisan. Qka e manë njërin gjallë mas shfurti? Mas shfurti e manë... Lezeti, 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 lezeti e manë, po, i vënimi shkatron, e më koni lezet me bërë, sport njërë, po, lezeti me, po, një manë, në shnetë, në zeska, po. Alhamdulillah, Allah ndëroft. E qëta është me gashtër me bjenë mas e cëkate? Po. Po duhet pak ma shpet një rogë ku të rrehet ma shpaj. Ua. E, mashallah. A ka pas farë kongë që ka knu kësa që? Të kësi të knu, a ka bëva kështë? Jo. Jo? Ja, dyja të modë. A më kësi të më knua. E, kur ka pushu? E, kratë lumë që në bëzaj sëfë.